Zuhören die Latin-Lieder, Aktualist, Jan Pensionist, kann nehmen oder bei neuen Zitieren des Gutes, per Moment in Perioden, in der es mehr Business, ne, wenn die Boy, Seminar German, ihr Hotel, bei der sich Schwodera, es ist die Vietor, I razume në të gjitha anët me ujë dhe male, në Shkodër zakonisht është edhe plazhi malor, edhe detar, kështu si janë koordinume nga natyra këta osorit rrava. Shkodra ka Lisianin, ka Lonin, Kelundrushme, ka gjithashtu edhe Drinin, një malumet ma të mdhaj të dhenit, ku mite janë rrëth tre hidrocentralit fëqishëm që prodhojnë energji elektrike për të gjithë zonën dhe përtej. Shkodra njifet me për traditën e bojaris, të respektit, si dhe mos mes njërzve, dëshërimin e tjetën dhe me kuptimin fetarën. Në Shkodër nuk dalohet feja, por njerëzit janë shumë atë bashkun e të lirëshëm për të diskutuar për të gjitha problemet që linin dhe për të ardhë me nësesi të zbukurim ma shumë për qitet dhe vendin të në qitet. Për të klasësh për Shkodër është në më thonë është një historie madhe. Shkodra ka kalanë Rozavës. Shkodra ka, si që thashe dhe ka një këllim të më rrushme, madhore edhe fëshore. Ka toka shumë të mija në pjellore, është një vend begat. Si thëjmë në Shkodranë, të e ka beku për e një. Në i e në kënë të më cipënojmë dhe e të më këtë qitetë. I mi e presim njerëzit në mos Kosovarët dhe e shufim se sa me pasion e kanë ato këtë vend të bukur si në mos në plazhën e Glipojës ku pjesa më madhe e pëshuze i kemi ma Kosova me të cilët kemi lidhë edhe shumë maranje të mija në vajtjarë edhe respekt në një tjetë. Pra nëjtë vajthilje që hajde një sama shumë Shkodrën tonë, vizitone, se do t'il një të knasën, si në klimen malore, ashtu dhe në bërgjët. Si ju falim dhe.